Shkurt, tha, më dukesh, dyqysh, tha, sikur je e dëshpërume, tha, me jetën edhe ma boni, tha, a të kanë bo keq njerëzit. E mu mas shumë të më ka ra më bo keq njerëz në humanizëm. Po je, është ngova, të ngova. Jo, ajo që tregova është 2% ose 5%. Po të që ato rastet që i kallëzove, të ngova edhe për një me, thash që qysh që qite, edhe më pëlqej, edhe që qite letë, vëlla, se dhe qysh njeri je, pe mishe i gjaku. Po, tash 7 vjet fakultet, edhe si jam kone punësu mas njerë në drejtimin tem, plus komplet, më 7 vjet në fakultet, 3 deri 5 ditë mbrenda javës. Ato e din këtë fakultetin. CV-n tem e bo me këshyri, kam 100 pjesëmarrje në Kosovë, Shqipëni, Maqedoni dhe jashtë vendit. 5 vjet pa ndërprej jam refuzu në Ministri të Kulturës me projekte që kam apliku. Në fushën e artit për persona me nevoje të veçanta. Tani refuzim as refuzimi. 53 takime, 53 refuzime brenda një viti veç për zyre. 5 zyre i kam ndërru. Vazhdimisht me premtime të rrejshme. Tani 700 pajisje. Po. Që ajo ma e mira e që sajnë është këtë komplet, apo din kur të menojsh që apet je qëto, edhe për në me bigu bën çmendurina në kontekstin e mirë t'fjalës. Edhe në bash. Unë e kam një ide, po tash nuk e di sa po më jepet mundësia mu plotësu. E tash nuk dija që i se naj sam prajma jo, se kjo që kam ndodhi dje, ke këtë mënyrë spontane, se unë kur kujt nuk muj mja ndalu pyetjet, edhe kur kujt se do më bëmi qëtu, apo den, Jo, more pyetjet, ato po edhe rrjedhin me mënyrë dasht mu shpreh. natyrshme. Edhe pa të pyet kërkosh? Po. Ti, po, po shka të kanë thirrë këto? Që kështë të thonën, 700, afër 700 pajisje mjekësore të ndërru. Edhe unë e kur e kom nisë rrugëtimin e humanizmit, do thonë unë e kom nisë prej andrës, e para, e dyta, sprovën që kom pas, që mu ka bo shkaktar, që s'du me përmena emrin e një gruje, që kom pas helmimin një vjetë e 4 muaj, më kon gati në prag vdekjes. Je Se unë helmua? prej, më kanë helmu. Nuk do me hinë këtë histori se kom cek në 5 televizione, Po në edhe nuk me. po du po, moshën 23 vjetë. Pse? Nuk Çfarë qëllimi Nuk kanë do me një? bo pyetjen pse. Se shko shumë njerëz që Po, more, po njeriu nuk i është diçka drejtë normale kjo Po s'është punë. normale, po qa me bo unë kom pas fatin, jo vetëm një aspekt, në gjithë aspektet mu më kanë bo keq njerëzit. Po pse mundet me kon target, vëlla, çka ju ke bo ti njerëzve? Po tash qyre njerëz që merren me punë të këqija, edhe që e din pak a shumë çka të pret drejtim jetës, mujnë edhe më xhelozu, dhe shkaku i xhelozisë mujnë më gju për toke. Po thu që dej që ato mujnë me shku xhelozia, dej te helmimi, a? Ka shumë njerëz të këqij. Tepër na mon kjo tokë, se kur toka të kish pas gojë, ankesa më të madhe që ish dash me bo toka, se ish dash me bo njeriu, ose ish dash me anku, ose ish dash me i përbi një numër caktuar njerëzve. Ama ka shumë njerëz të këqij. Se përderisa edhe plumbat shpërndahen si bombonat edhe ka plot shumë gra që vrahen, nuk dosh me marrë asnjëherë abnormal. Pse? Se ka shumë njerëz që bujnë gjëra pa arsye. Po, vjen unë gjithmonë kur të them se sa në vesh nis na pe vetit, se për një më mdoko diçka çaq. Po, jo, është gabim më i madh i e menueshme. mundshëm mu nis pe vetes, se asnjë Jo, s'e jo, njëjtë. e po ta, po, pe di unë atë sam, po, normal është, po edhe çaq do këty e pamundshme, sa që veç e kap kryt edhe thu, o ja ran, qa u bo. E kom nis prej andrës, edhe ato e kom shpjegu shumë televizione, s'du me fol, është histori shumë, shumë e thellë dhe gatë. Tani prej andrës e kom nis domethënë pjesën e humanizmit, tash mu kam bo 7 vjet që kom nis pjesën e humanizmit, edhe kom nis këtë rrugëtim, domethënë veç prej andrës edhe në përfundim e përfundu te pjesa e vllavit tem. Që bashkë për çto kom pas më të pyes, se di se raste bashkë kisha Po, pas po, e kom shpjegu shumë nëpër televizione, s'du me hi në detaje se s'po du me bo dhe shabllon për Jo, unë se di, mu Po, nëse ti më se shumë di, as po kur del shpjegtuit më me hi pak me ngu se nuk po du me bo shabllon. Ah, okay, okay. Po, tash pjesa për shembull që mu të nkorë për mu kon shumë e zëshme, është se unë e kom nis këtë rrugëtim pa famë. E kom nis, domethënë, pa mjete. E kom nis pa përkrahjen e njerëzve. Domethënë, as përkrahje morale që më thonë, po more se mundesh me bo, po more se ki me mrri, po more se ki me arrit. Se shumë raste njerëzve kur ja tregon një ëndër, e cila hala nuk është dalë në realitet, shumicën e rasteve njerëzit fillojnë edhe keshin me ty. Pa mendu që ajo është bo realitet, tash ma është faktike, se me hitë unë në Facebook me këshyr rrjetet e mia sociale, domethënë, afër 700 persona kanë marrë pajisje mjekësore. E unë edhe pse këto janë ndihma ndoshta shumë të vogla, unë kom pas shumë vështirësi gjatë rrugëtimit edhe që to ndihma të vogla për mi shpërnda, se unë kom punu në mënyrë vullnetare. E kom themelu domethënë gjithçka vet. Kom nis pa ndihmën e askujt. E tash gjithçkafin kur e nis E vetme, i bro, rrugëtimi është dorën zemër shumë i vështirë, se veprimtaria është e tillë që lyp famë, lyp përkrahje, lyp mbështetje, i dën tënat. I dën tënat. Që ke fush veprimtari, e lyp një dynja me pas motër e vlla. Në kuptimin e afërsisë, në kuptimin e bashkimit, edhe në kuptimin për shembull për me bo mirë, se bashkimi bën fuqinë. E veprimtaria është e tillë që kërkon shumë edhe bashkëpunim, edhe përkrahje, edhe financa, edhe të tënat. E tash, une e kom nisë shpianës profesionale. Dhe më thonë, kom shit piktura, pe pikturave të mija, që ato që i kom shit, ja kom nisë dhe më thonë dreka darka, mi pagu personave me nevoje të veçanta. Tu janë konë shumë gjana se krime të vogla. Pikturat këto a jashtë venit? Jo, këto. Kosovë i blish? Po, Kosovë. Po, unë kom shit shpime të lira. Se në ato në dina momentin që nuk i emër, nuk është e mundshme me dhonë vlera të mëdhaja. Po, Nashta, normal. ka njerëz që kanë fat, po unë po flas në emër të fatit tem, Jo, mora, ajo është unë kom shit shpime të lira. Në secilin profesion, dikur Bile, bile. qitet emri. Po, kur e kom nis, se unë pe artit e kom nis edhe humanizmin, do të thonë kom fillu pe asoj që unë di edhe mundem. Edhe pse këto janë konë gjana të vogla, po që aty ka fillu piknisja. Edhe, jo, hini, mos tani Hajde. me i krysh punët tua. A erdhe me flejta? Jo, ardhë më shtri. Hajde, hajde. Seriozisht, hajde. Jo, S'ka seriozisht, hajde. Jo, lirisht, hajde, se unë erdha të shkurta kështu. Ka të në vend. A ti he kjo në qëtu se në bre, pret? Se dhe Do bashkë shpeshuar dhe me ai. po du mura atu.